Mirë se erdhe në botën ku askush nuk është i pafajshëm. Sekrete shqiptare, vendi ku rrëfimet më të thella, më të ndaluara dhe më të pathëna të shqiptarëve marrin zë. Na bëni subscribe për histori të ndryshme. Zbulova që jam infektuar me HIV/AIDS. Nuk kam asnjë imazh të qartë se kur më ka filluar eksaktësisht sëmundja. Ajo vjen si një hije që kalon ngadalë përpara syve dhe kur e vë re, të ka gjetur tashmë. Por e di sakt momentin kur prej saj ndryshoi tërësisht jeta ime, kur mora telefonatën që ndau gjithçka në para dhe pas. Më mirë le ta filloj nga fillimi. Quhem Ana, jam 38 vjeçe nga një qytet i vogël ku thashe themet udhëtojnë më shpejt se era. Shkova në Tiranë për studime dhe punë, e bindur se e kisha jetën nën kontroll. Punoja në një call center, jetoja me qira me 2 shoqe, dhe ndonë se nuk isha shumë, kisha disa gjëra të mia që më jepnin ndjesinë e një fillimi të ri. Gjithçka ndryshoi kur u njoha me Rionin. Ai ishte një nga ata djemt që e di që nuk të bëjnë mirë, por të rishesh si me magnet. Shumë i shoqërueshëm, i ëmbël, misterioz, por kishte edhe një hije që nuk e kuptoja dot aso kohë. Ne nisëm të dilnim shumë shpejt, më shpejt se ç'duhej, dhe nuk e vura re se si kalova nga një marrëdhënie normale në një lidhje të çrregullt, impulsive që më hante energjinë, por më jepte edhe adrenalinë. Mami më thoshte gjithmonë, mos u jep me njëherë zemrën tënde njerëzve, sidomos atyre që nuk janë gati për të. Por unë isha kokfort. Ai ishte ndryshe, i qeshur, i gjallë, i çrregullt, i pakapshëm. Lloji djalit që kur të pull të lë për shtypjen sikur e gjithë bota është nisur të sillet rreth jush. Nuk ishte as mashkull i ëndrave të mia, as tipi që do sillja në shtëpi të njihej me prindrit, por kishte diçka ngjitse tek ai. Diçka që më tundi kufijtë e përmbajtjes që kisha ndërtuar për veten. Nisëm, siç thash, të shihemi shumë shpesh. U kthyen një lidhje me një intensitet që nuk dija ta menaxhoja, por në të njëjtën kohë nuk ndalesha dot. Ai vinte dhe ikte si stuhi. Një ditë i ëmbël, ditën tjetër i ftohtë, pastaj zhdukej disa ditë, kthehej më vonë me një buzëqeshje që ma fshinte komplet mllefin. Asnjëherë nuk mendoja gjatë për të ardhmen. Gjithçka ishte e shtyrë nga çasti, nga emocioni, nga rryma që më tërhiqte. Ndonjëherë vonohej, vinte i lodhur me sy të kuq, me duar që i dridheshin lehtë. Nuk më rrëfente kur gjithçka, por unë nuk e shtyja për më shumë. E doja mjaftueshëm sa të mos e pyesja fare, dhe ky ishte gabimi im më i madh. Vitet kaluan dhe marrëdhënia jonë u zbardh, sikur dikush që po i shkulloje bojën. U larguam pa shumë fjalë, pa zënka të mëdha, thjesht u shua. Dhe unë besova se ajo ishte një histori e mbyllur, si shumë të tjera që ndodhin në fillimet e jetës tënde në rini apo më vonë. Por shpërthimi i vërtet do të vinte një periudhë tjetër të jetës. Një vit pas ndarjes, trupi im nisi të më fliste me një gjuhë që nuk e kisha dëgjuar kurrë më parë. U lodha aq sa më merrej fryma duke u ngjitur shkallët e shtëpisë. Më binin shumë flok, më dilnin plag në gojë, ato të bezdishme që nuk të lënë të hash. Fillova të humb peshë pa përpjekje fare. Nuk u shqetësova në fillim. Ja vura fajin stresit, dietave të çrregullta, orëve të gjata në punë. Pastaj, një natë, pata shumë methe. U zgjova me çarçafët e lagur. Ishte nata që më trëmbi. Të nesërmen shkova të bëja analizat e gjakut. Asgjë nuk më kishte përgatitur për momentin kur mjekja më tha me një qetësi të frikshme. Ana, analiza jote për HIV ka dalë pozitive. Duhet të konfirmojmë, por duhet të përgatitesh. Nuk më drodhën duart, nuk bërtita, thjesht u ngriva. Më duk sikur kisha dalë jashtë trupit tim dhe po e shikoja veten nga një dritare që mbyllej ngadalë. Mjekja fliste, por fjalët e saj largoheshin si zhurmë me mjegullt. Dola jashtë laboratori duke ecur si në ëndër, me kokën që më rrihte si daulle. Ndjeva turp, edhe pse nuk duhej. Ndjeva frikë, edhe pse nuk e dija nga se saktësisht. Mbi të gjitha ndjeva faj. Faj për çdo moment pakujdesie, çdo besim të verbër, çdo dorë që kisha lëshuar të më udhëhiqte. Të nesërmen
e mora guximin të shkoja në spital për testime konfirmuese. Brenda vetes lutesha për një gabim laboratori, një përzierje emrash, çdo gjë do ta pranoja, vetëm jo të vërtetën. Por përgjigjja e dytë doli e njëjtë. 3 ditë nuk kam folur me askënd, fshiva rrjetet sociale, mbylla telefonin, rria vetëm në dhomë, shija murin sikur muri të kishte përgjigje. Nuk haja, nuk flija, vetëm rria. Në ditën e 4 e mora veten dhe u ktheva tek mjekja për trajtim. Ajo ma shpjegoi qartë se terapia funksionon, duke qenë se HIV nuk është sot si dikur, mund të jetoj normalisht dhe gjatë. Më tha se kur ngarkesa virale bie në 0, nuk e transmeton dot. Fliste me profesionalizëm, por edhe me një lloj butësie që nuk e kisha ndjerë prej kohësh. Ishte hera e parë që dikush nuk më shikonte me frikë, por me përkujdesje. E kisha të qartë se si e mora HIV-in. Ishte pikërisht ai djali që më shkatroi. Ai nuk ishte bërë kurrë analiza, megjithse kishte simptoma që i kishte ignoruar. Më vonë, një shoqja e tij e vjetër më tha se ai kishte patur një jetë shumë të rrëmueshme, më shumë se sa më kishte treguar mua. Nuk e akuzova, nuk shkova t'i kërkoja shpjegime, nuk fola me të, sepse ai u zhduk nga jeta ime që në momentin e ndarjes. Fillova terapin. Ditët e para ishin të vështira, dhimbje koke, marrje mend, shlodhje, por pas një muaji fillova të mësohesha. Pas 3 muajsh ngarkesa virale ra në pothuajse 0. Pas disa muajve të tjerë u bë e padetektueshme. Mjekja më tha që kjo është gjë e mirë, sepse unë jam e shëndetshme, por emocioni nuk shërohet aq shpejt sa trupi. Mbeta me një lloj plage të padukshme që e mbaja brenda si një gur nën ujë. Në dukje e qetë, por shumë i rëndë. Vetëm pasi ja tregova një shoqe të ngushtë e cila nuk u step, nuk më gjykoi, nuk më trajtoi si të isha e brisht, ndjeva për herë të parë se po merrja frym lirisht. Tashmë kam më shumë kujdes për veten, jam më e mençur, më e fortë, nuk i lë njerëzit të afrohen aq lehtë. Kam mësuar ta dua veten me një disiplinë që nuk e njihja. Nuk jam thyer, mund të jem krisur, por nuk jam thyer. Çdo ditë e nis me atë ndjesinë e frikshme të jetës që e kam provuar dhe që nuk dua ta harroj sepse më kujton se sa shumë vlen të jem gjallë, të jem mirë, të jem këtu. Dhe tani e di, ky nuk është fundi i jetës time, është kapitulli që më mësoi sa shumë vlen jeta.